Festivali ndërkombëtar i teatrit bashkohor Skampa rikthehet për të 24-tin vit radhazi në qytetin e Elbasanit, duke vijuar kështu traditën e pandërprerë të prurjeve cilësore të artit skenik me larmi stilesh e formash të reja. Trupa teatrore nga Shqipëria, Kosova, Italia, Spanja dhe Polonia, si dhe njësër personalitetesh specialistë të shuar të teatrit, nga vëndi dhe bota do të jenë pjesë e Skampa 2022. Edhe për teatrin Skampa, festivali është një mundësi shumë e mirë për publikun Ardashës, që të shijoj shfaqje nga vendet të ndryshme të botës. Festivali i teatrit do të startojë sonte më 11 tetor dhe do të vijojë deri në datën 16 tetor.